O, tu gjatë jeta bac. O, A je mirë? A qysh je? Që, pak pa vri, të pash. Ka ishe o bac. E, ka, keshuna, keshte Hamza. Të baci Hamzë poshtë, a? Po, edhe ma dha mesën me çu te Abazi. Mesën teme. Ka ka bo? As pas ke niti, a? Ta ka bo mesën tonë dhe me çu te Abazi? Po, te baba vet. Pse baci Hamzë ty mesën me ta mos me kuptoj. As pas ke ni, a? Hajde, që pas ka bo baki? Po, Abazi e ka dhanë çikën për djalë Hamzës. E mua më ka vetë. Ta ka vetë babën ajo, s'ka gajle që s'ka vetë edhe ty. Unë si më konë, si më s'më konë, a? Ani, ani, ne të dhenë ku të vetin e, hajtë se ja kallzoj qifin e ne. I bre, no. Si ka bë më ti? U mërzit edhe për ta. O, moj qyqe, moj qyqe. Fort po më dhimesh. Që të ka me të hype edhe në ditë? Hajt, hajt. Unë është edhe des, po ti ja sheshirin. Të të vetë, e ka vetë babën. Mëre pus. Ti ka jem qysh je ti? Mirë o babë. Qysh po t'doket atje? Shumë mirë o babë. Nime. E, si që lum baba që të ka ti. Po, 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 të i kanë bash. Puno baba. Mos tani në babë. Shpia jote është atje mo. Këtu e ki shpin tonde po mysafir je. Ani motra dhe zoti kishje shush. Nuk ka met ti me shku me marrë atë. Ja po, i prit se kashtu shku une me marrë. Jo, jo, ti ta pun punë. Një unë pra me në me shku, me po dhe nozën e me bo llafe me orë kënina të knaqën e re vjerë, më shti hov, kishe pedu. Shko merë dhe bjerë. Mu kanë, oj fisnike. Po s'po ma do zemra, të shka me Ta bo. do zemra, po rre. Unë e di ku shkoj e marrë. Se çova babën tani të romill me marrë, e sa s'ka ardhë. Kallzoj nënës qysh po kalon me ta. Se të veta edhe ma herët po qika nënës, qoftë se ki gja më së më shep. Oj nan, e shoh e ki gajle. O mo baba për një me si qik të vetën po mshe. E di e i bie faham zakon njeri gjeth, po nona o të pas tutën veç me hanën. Oj nan, me hanën, kur po thot naj sen po bona kishe s'punie. E po tash mi që jemi bo mo. Sa shaka kjo punë. Po. Normalisht rendi e qonë, na erdhe me morëm, ti duhet më ardhë me marrë, po na s'jemi pa mo. Jo. Edhe s'di që ke priti që ja dhash djalit unë qikën teme qashtu, pa dasëm, pa kurgjo. Nashta kum bo keq, nashta kum bo mirë, këto s'pe di. Po, folëm si dy burra aty mes veti na dyje, unë e po ashtë arsyeshme qashtu m'ja dhonë. Oj lume, po moti s'pos na po në këto rrethina, ka je konë tonë këto kohë. Vallaj bac, më ka dek edhe nana, Pëshato si jam duk nej një herë. A po a? Kush apo më vika keq? Mos u mërzit, se tash jam unë krepori. Mu që më mbështet për shka do koft. Po mu nona mos u mërzit. Po qa me bo? Banu banu e fort. More. Shkej të lypë të knej? Që e lumë, dola pak ne këto na hikë të pori. Ti që knej s'ki nevoj me dalë. Ej, A di që është kjo? shka bo more, mos me s'keni dit, nevojë Veti që aty. Mos me dit Urrej s'kisha për nel me mu. këto. Sa t'jam Kjo të marrë vesh. Të e motra që më ke kallëzu ti. Apo të kujtohet? E unë e kum gjetë. E ti, hera fundit Qysh more unë që e motra? nalish. E Vete shako, shpak. shako të keqe këtu, lumë. Ka të keqe edhe mirë. Kurr mos du me të po të nejt me këto. Et. Lum, Kjo është motra jem. Episodit më kanë krah mu. E ty s'du me të po hiq të usill kësajde. qysh motra jote, sa t'jam të mujt me të marrë vesh. Po, Lume, ti je motra jem. Qysh motra jote? Po qatë burrin që ki thonë e kam babë Hamza emrin. Ai është baba Po. jem. Baba yt është Hamza. Bash baba jem. E ti, pi sot më ki n'krah mu. Unë dalë zot ty. E hec që tasht, drejt te shpia me shku. Po, s'di a muj me ardhë unë në shpi te ju. Ajo shpia jote. E ti hec me mu në qitë rrugë me shku te baba. Hec. Ku po dole Roni kish bo zvironi A, lumë dahia Ua Ishalla s'i kallzon lumja bacit Hamzë Se e ze s'di ta bohet. Ua, më ka sa ka të bre. Unë marrë Hamzë Begu. O, marë paq. Po ku je? O Kadri, a je mirë? Unë shumë mirë jam, po ti qysh je? Po mirë, mirë. A je ka lodhësh? Ka pak. Dola qëtu, du me i palu qaty. Po, a? Po, valla. Mirë shumë. Ti, çka ki hallet? A je mirë? Unë mirë jam. Shumë mirë jam. Shyqyr, e? Jam kon gjithë mirë. Shyqyr, e di, e di. Ngo Hamzë Begu. He? A di ish për çka kum ardhë? Po i të gjithë vjetë e onë qështu. Po kësi herë kum ardhë pak ma ndryshe Hamzë. Hajde, çka ashtu? Ha, s'pas ka kallzu djali, jo? Jo, pse? Po, pe. Pe shoh që s'pas ka kallzu, se ban më sheft punë pi teje aj. Të shka baba ki? Nga baci Hamzë, mas ta zgosëm shumë. Në katë katun. Ja unë, ja aj, se me kon dytë, kogja shumë bomi. Ma ka borxh një farë t'rrene para do dite. Kush para? Djali yt, Lum Dahia, Hamz Begu. Djali yt. Ty të ka rrejt, a? Jo, bre, çfarë s'ma merr menja le, Kadri. Baci Edhe Hamz. ti shka je? Baci Hamz. Fol. Nuk jam une ai që shpiki sene, po të kallzoj. Ja unë ja ai në këtë katun se dytë jemi koqa shumë. Po thua? Ma ka borxhin të rrene, e nëse s'më besojsh mu, shko vete djalin tam, Hamz Begu, e hajde të mërmeq, se s'kam shumë kohë. Ku? Shka marrë puna tina? S'um le rahat në shpi teme nejt. Ku, ku? Të leo shë të më mba. E në rëni dreqit, një pllam njeri e dhe ciri. Ishalla, s'asht e vërtet që tash kam tha, po duhet me fol edhe me djalin. He moj bi, ai baba yt e ka ngri kryt, ja me të dhonë ja s'ka. Shyqyr m'u ktheve në shpi shnosh nëse jam ma mirë, tash do me të përzon jashtë me të qitë. Jo, i nënë mos u ba marak, se ai për të mirën teme e ka. Po çfarë e mirë, bre bi, çfarë e mirë, pale se nuk të shoh. Oj, nënë, mos u ba marak, se keq nuk e ka baba. Pse s'e ka keq, ajt? Jo, bre nënë, se dhe unë dal, e shlirona. Hajt se nuk e ka keq baba. Një bre bir. O moj motër. Sa u gëzova që banëm bashkë tasht. E mujna me nejt bile do kohë. E ti po ecë tash ti tërkun. Nuk e di shka ju tek edhe këtina. O, mos u mërzit, oj nonë, mos u mërzit. Po ti shkon kollaj, qëtu me një fjalë mos më mërzit. Lumë shyqyr u bëm bashkë. Hajde ti, hajde edhe të kullë bile. Oh, Çka të bon ju? Tu knau, që të që. Fisnike, shaki? Qysh më shkove ja bone për hajr njerit? Po i kja dikun ka pas me shku, oj ti gru. Po, veç që ka të shpejt, dikun. Shpejt, shpejt, pa do këtë se kja vjet i ka bo taman tash. Po, a? Shkun. Jo n'derë të huj, po n'derë të veten kja shkon. A su bollën e dit me prita? E, pe, su bo, su bo, bro. Besa... Një orë, mos më bo gati ka dalë dalë se ata viç kanë orë me të marrë. Shka je more të thonë? A je trenua? Po tash ta jam trenua, si jam trenua, unë i di punët ma mirë se ti, e fisnike. Qysh more janë ardhë me marrë? Pa darsëm, pa kurgjo? Darsëm, po ku kanë me bo darsëm, ata kanë me shku fill me njëherë që tash, me qitull, më kanë vetë, amon, i kum thonë po, nuk muj mi kthy meqë, se ata di qëfar meqë janë, nuk janë si ti. Po, bre, Veç kryt në dorë edhe hajt birë. Hajt, hajt. Mos më kani këtu, me mërzit edhe qikën. Jo, ti po do këtë kallaj. Bani gati në tish edhe qumë se janë të pritë e masi la më vanu mesht. Qu që ka e. Hajde. Hajde, e përcjellëm se... E, more burrë jam kur halal s'ka me ta bo. Që të dije. Dije që to. Po i pa shpirt ko kërkon. Oj të zjaja mirë që të kam. Sot veç erdha me hek mallin e nanës. Qika tezës, tezja ka mu konë gjithmonë për ty. Kur të ki nevojë ti te tezja jote mun me ardhë. Po nuk ban pasha tezën kështu mu mërzit. Se edhe nana nuk ish pas qef qështu me të pa. Tezja u gëzu që të pash e që erdhe, ama këto llafe nuk du mi rrok se edhe tezja po ngushtohet. A ditë që kena ardhë për herë të parë, veç unë e di sa shumë u pat gëzu nana. Një natë përpara veç tu u lutë ka nejtë. Dhe ke ishalla është e kushërina, jam e Naza. Eh, motra. Po shumë jena gëzu dyjat. Veç unë e di kur të ka pas sytë drita i kanë ba prej gëzimit. Po nuk na shkoi gatë. Ku ka koni më shkurt edhe ajo. Eh, moj qika tezës, moj qika tezës. Shumë gjana i ka kalu edhe ajo. Shumë ka hek bre teze n'jetë. U kanë vetë burrë, vetë gru. Ja ka dalë vetë me forcat e veta me m'rrit. Po hajt ej qika tezës. Se dhe tezja vetë burrë o konë vetë gru, e hanë e danë. Nuk o që se dini edhe ju çfarë burri kom pas. Veç me raki në dorë ka nejt. Si nona që se ka pas, si unë që e kom pas. Po mos u ngushto. Oj teze po ndryshe. Qika jote bile e ka pas babën ngat. E unë jam rrit pa babë. Oh, qika teze, se ka pas babën. Po e din ti moj teze. Sa herë ka met qëtu n'oborr. E kom këput qikën, shpirti më dhem zhag të ngrej babën e vet. A di që thoj një fjalë, ma mirë hiq se flliq. Ti moj teze bile nuk e ki pa babën, për dit i pit. Për dit me dal me shti zhag me shti në shpi. Qashtu qika e Nazës o rrit. Qashtu Naza ka pa. E din tezja nuk e kini pas let. As ti, as nana jote. Pasna hiq. Edhe neve gjithë për të zi na ka shku jeta. Aj teze po ndryshe është bre. Veç afër ta kisha pas. Që ku m'ki mu. E di, nashta nonë nuk të bohna. Po gjithmonë tezën tane në krah ki me pas. Mirë që të kam, moj teze. Që, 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 që. A pjo rrihet juve? Që s'po na rridhe nënë? Oh, të kënau që po. Ti më nuse, a ki naj punë me bo? Valla ile nënë, nëse janë një s'ka shpejt me punë. Se lëllë që i gënja e re është kjo. She, she, për del zati. Ka qik jetë me njëherë me rujt këto. Hajde, hajde. Ke li burr. Mos e lodh çikën se. Pe lodhi ona. Boll fjalë pi bën. Hajde mrena një më, mëse në së një kry vetë punët. E ty be s'të kum shti me zor me ardhë. Gjithë të kona det nëse jam me punu. E ja me dalë qysheve ti bilbilat. Të më dasht aty. Hajde, hajde. Hajde, një mrena. Mos më shtini me dalë edhe një herë. Alo. Ciao. Jan. Han. Alo. Han. Po flen, ha? O, liebër se kuku që shko këna konë me një ona. Kuku je ma herë të se edhe me më dhija. Oh. Jo, vëlla, në erë dhe të shajt po ashtu fjetë me s'ta prishi gjumin. He, shka kishte? Një që shë po shë në djallin po keq. Onër? O, ro me një grup. I farë mënyrë, koko. O, jam trishtu. E, me janë, me janë. Unë e boll po të foli, po sa ka ta lenë. Po e qyra për shë, po më duket që unë s'pe ta di ëndrrën tane, po i ka hinë gjynah me nusën edhe me djalin. Po pret bre të kallzoj se s'pe di çka po shumë ka dalë. Fal, fal, po ëndërr mo, po shka ki me thanë. Po ty be të hinë gjynah me, me djalin edhe me nusën. O, lje, po shumë, zot me atë janë të mdorë këkëna të rishtu, e këkëna luë. Lje që ra lumi, po fata mastina, e o, bo, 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 më nxell e qiti naltë, pështoj. E po më duket që tash ti të me ranë fjalë tonën. O, ti mirë ko me ngu sa të kum folën ty, po... Shire, afrojo. Edhe djalit edhe nuse se nuk të bje keq, o janë. O, vallaj ti njeri. Ti je psiklet veti. Kur s'të ka njeri kur o ballë, po me që tonë, rune. Në të bojnë shka dojnë, nuk ju përzina ma. Allahi e pet pa të folje se ty gjithë duhet me të folë, po ngëm mo ma sam 100.000 herë se po më duket edhe tepër jam bon të të folë. Dash më beson, dash jo. E di. O lepo, zotin, bëmi hallall krejt, edhe unë ty hallall krejt po t'i bëj. Hallall ti të koftë, po... Po, pej sodit që shëpëtan ti njeri, o, se s'e kanë letë edhe këta të janë edhe për djallë për mena me ma bojt gajlen teme atë nuzës, në të bojnë çka dujnë. E kanë jetën përpara, gajlet e veta, bile mu mos të më kanë barrë për m'i kry. Ja, me sodën, unë kam me pranu si qikën teme. Po qashtu bre duhet se edhe aja është. Zërko kam me pranu, po me qëta në rënë e krejva, mos si përzina. Heq mos e ngushto vetin, lej që ti me një anë, edhe merru me shnetën tane, se veç vetit ja bën ma zi, besa dhe këta I mërzit tu i nejt në kry, kur t'i rrin kry nuses, nin djali. O po vallai e kom nis me menu në ma herët po s'm lan ke inati që Ai inati, ma kom da ke ke hajrit e qësaj andrën e me mi qelë mu këto sy e, me marrë vesh ke kryt e tem. Hajt hajt lej mo këto andrra këto sene po kthehu qysh duhet me kthy marë ka ka djali ka nusja Se dhe aja është evlad i dikujna, e ka lon me babë me nanë vet, ka këtu për djalë tanin, e sa ty me të këqyre, mue, që me lofti ti? O ishalla s'na ba zoti, me na këqyre, e po. Ja, ja, ja ti njeri u kryjë, sodën, gajlen teme, kur mos e baj. Edhe aty nësë t'ju kallëzoj me njëherë për anë, rëmi tut me bo marak, po kadal, kadal. Hiq, kadal, kadal, unë. Sa ti përmen, Këto andrra ty, apet tani je vetit gazep, edhe për natë she. Se u çova me pi da uje. O, ma është lirohet edhe djali. Kja në zekur për ta ka ona, ka nuse sha me bojnë ngrati. E, lumë bre bjerë. Unë rëni faramaneti kë ka konë. Ty ben të komuc, ma. E moj Naz, shyqyr që dul Fata ju qiti çajet jashtë atyne. Met në kry s'i kam. Pse i hanë? Që pse? Me të kallzu ki m'u çudit edhe ti. A e din atë çikën e kushërinës tane? Po. Lumja. Ish Bash çika e Hamzës. Po asht, asht ai Han. Po qysh moj Naz asht. Hiç s'është kollaj për mue. Oj Han, unë jam tu të kuptu fort mirë. Po edhe ti munohu me kuptu Efen Hamzë. Se edhe ata evlad e ka qysh e ka Lumin edhe Nurën. Edhe plus nuk ka që të ka punu mas shpine ty Efa Hamzë. Ajo o kon e kalume e tij. O e di se këto të zeza i ka nis vllavi jem o pasha zotin met në kry s'i kam qysh muj me pranu që ka një çikë burri jem. Po le bre Hanë bre mos e ba të madhe, lum Hana. Jo ajo e madhe ka mu bo motër ashtu kështu se ketë kanë me marr vesh. Po oj Hanë aja çika është pa kërkan. T'ish kon gjallë kusherina jeme Rabia, une edhe të kishna dhonë drejt. Najherë edhe që xhelozon dishka, ama çika tash vet osht oj Hanë. Nuk mun Efa Hamzë me lon vet. Moj çfarë xhelozie kuna o t'i ra n'men po qysh me pranu që e ka një çikë edhe nuk po muj me ja lidh kurqysh kryt qësoj pune. Tani shka m'i thon djalit e. Djalit, po djali po. motër e ka edhe ato. Edhe Efa Hamzë besa nuk është as i pari e as i mrami. Ja, vallaj, s'di çka me thonë. Zor, e trishtim boll. Zor, vallahi po të kuptoj. Po, nuk ki nevojë as m'i çu met anena, edhe Efës Hamzë mos i ban stres, edhe djali besa besë. Po bre, po që që të dorën n'zemrën tande, a e kishe pranu ti? Po nuk po të tham as që e kishna pranu as jo se s'jam provu. Po, mu munu ishna munu. Qëto jam tu desht me thonë edhe ty, se ti prap e din vetë çka ban. Hu, vallahi, s'di çka me thonë as vetë. Zor është boll. Për një femën zor është boll, honë. Po munove edhe ti burrin tan me kuptu qysh thove vet, vllavi yt i ka kurdis krejt këtu. Asnjë pikë të fajit nuk e ka burri yt, po vllavi. More ky po më dhimet ky po s'boll po vallahi s'po ma bon zoti s'rren s'po ma bon me thonë që i ka dal një çikë Hamzës sa dhe inati më i m'vjen. Po lije inatin lum hona kur dujna me jetu për veti edhe na. Gjith me t'i çu veç inati nina inati ky. Le pash zotin sikush i ka hallet e veta e dertet e veta. Mos u merr me atë punë. O ma zojnë kryt në të në anë se ty be. Nuk ka kush ta zën kryt, kërkush. Ta këqyrëm ç'pi vjen hesapi. Mirë ja. He, djali jem, shka do me më thonë? Fol, qite. Oj nonë bre, munove me kuptu pak babën. Për shka me kuptu? Po, për Lumën. Edhe? Munove pak se edhe ai s'e ka letë. Ai mas disa vjetëve e murr vesh që e ka qit çikë. Alla hile. Ti bile ti mos mos i jep stres e gajle tjera. Mos i jep stres e gajle tjera. A unë e ketë mi duru une, hajt ato, hajt këto e. Kallaj po doket, pse t'ja hiç s'pe ki fort gajle këtë farë puna? Valla jo, unë ato e kam motër, si Nurën, si Lumën, dyjat i kam motra. Që që? Ti po më çudit pasha zotin. Kur u bone kaq i dashën ti djali jem? Pi qësaj dite që e kom marrë vesh që e kam edhe një motër. Qyre? E ti tash këto duhet me konsideru si Nurën, si mu edhe ato. Jo me majt inatin to, me thanë naj fjalë t'rana. Vallaj bash po më çudit. Një anë e në anë, kur ta bëjsh men, po më doket që bile je pjeke, hajt, diçka mirë boll, po, po çuditna që kaq shpejt kur e pranove besi Nura, ta zuni venin e Nurës ty menjëherë. Motrën ato e kam pi babës. Po, e di, e mora vesh. Po. Që kam Nurën, e kam edhe Lumën. A s'po t'vjen inati hiç? Shiko më ardhi inati. Vallahi seri jam tu bo me juve. Jo, po e nanë. Ti veç duhet me kuptu edhe babën, mos mi thonë naj sen. Le ta kalon qitë kohë. Unë gjithë me kuptu. Gjithë me kuptu unë. Po është zotin kallxom drejt. A i ki qëto fjalë që po dalin pej shpirtit, a veç sa për ma bo mu rrafsh e babës tanë mos m'ja bo të madhe. Dhe pej shpirtit janë tu më dalë krejt qëto fjalë. E ty hallall të koftë vallahi. Po Ti unë veç s'moj. duj edhe ato, s'moj njerëz edhe ti e ki pak ranë, po kalon një kohë edhe dush hala ma shumë. Vallahi, jo, po më vjen mirë për ty, po mos më lot ma, mos më thoj. Ne. Njëherë s'muj me thonë kurgjo, kur t'i vje dakiki, nashta, dhe ato nashta po tham, a me qëto kry, me qëto mend që i kam, vallahi, ja. E që dhe me të ndrojnë. Po, po, ndrojnë. Në pleqni me thonë, more sa inati, sa në pëqinë teme shka me thonë. O lejo, nën mos i le, mos i ngo ti fjalët e hallkit. Jo, mos mi ngu. Qysh me shku me thonë, burri tem i ka dalë edhe një qikë. A një kujna, burri hanës. Po ka ndodhë tash kjo. O, kallaj, ka ndodhë edhe hajt një kapak u kry puna. A di shka, apo që është dil jashtë, hajt po është zotin se s'un po të dëroj edhe ty qështu. Qu, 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 hajt, hajt Jo, ba mirë naj më të sen. fol keq po doket. Hajt, hajt, se s'ditët kur si njerëz me fol posh, një zot. Baba, baba, hatri babës. Një maja babës. Ka pas zor me pru punën ai qështu. E boj, hon boj. Boj, hon boj. E, që kesh të thonë, bac, e, zateta atë gruën e Shefkis, edhe bile më gëzoi kogje shumë. Më tha për një nuse për ty. Një nuse për mu. Po, bac. Ajo ish kon e martune e i kish dek burri. Po marrka keq. Po, shumë bac më foli mirë për ta. Edhe merr mirë që i kish shku menja bash për vllavin tem. Se bac ti e din tash. Edhe ti ki nevojë me pas dikan qaty në shpi. Nuk rrihet vet bac. Shumë herë ta kom thonë, hamo sot jam tu ta thonë me shpirt. Vllavi jem që më ngon. Mos u ngushto, motër. Ka vakt. Ka vakt. Po, bac, po. Ka vakt. Ka vakt, bac, se je i ri. Po, a je tu pa, bac, që vjet shkun? Motër, faleminderit shumë, po nuk kam punë tjera, kam punë tjera. Nuk nuk muj. Se kena vakt. E po marrka keq për. Ka ma të rëndësishme, o bac. Se me menu për veti. Po. Motra një gajle e ka pas, që ajo mu ka hik, ti ma ki hik. Fatën. Ma rahatove. E tash motra veç edhe ty me të pa të rahatun, edhe një mshelsha syt, motrës marak nuk i jet. Mos fol motër ashtu. Ishalla kurr Qysh thojnë të parët tanë nuk bohmi rrafsh. Çdo herë na mungon diçka. E kështu që ti s'ka arsye me bo marak për mu e për tjetë. Unë thash edhe njëherë, ka vakt. Ani, bac, ani. Sa herë të fol motra, ka vakt, ka vakt. Ti e din, bac. E mu po marrka keq shumë. Ama veç një sen dije, motra sa herë të bjen me fjet, ment te ti i çon. A ka hongër baci? A ka pi? Qysh kaloi sot? Se nuk çohet jeta vet, o bac! O bac, kupto bre vlla! Qysh kishe ba mër vlla ti sukur unë e t'ishna pa martu? A m'i kishe thonë fjalët e njëjta? Po bre motër, po të kuptoj, po do të ti më më kuptu mu. Po pse o vlla? Po është herët, nuk muj. E mu po marrka shumë, shumë keq për atë grue që i paska dek burri e po zoti ka dash kështu. Ani bac, ani, ti e din. Lumi unë për ty. Edhe unë për ty. O bre pi, ja ki shtri pjesët e babës. Babës, po po mi, ha, që është shtrimin për vit se vjen një në Që, që të botën që të të Qashtu, edhe këtë tjetër, edhe këto, që i ban bashkë, që është të edhe që të i ban bashkë, që është që këtë është kopësit, këtë tjetër, atë e afrë, e me përri të të në mërë një kapësë atje. O, s'ko ka kone i një hiq me ardhune. Më duket koka të ushtë me fjalë ma mirë po kthejna. Bile që të mos qëlloj mirë. Për bi. A, thoj, si di mi bo punë, a peshe që po do të me të mësu. Njeri sa të rënën edhe mësën. A një bash të jesha të vjerrit tamë, që shë kishe shtënjë ashtu. Oj, hon. Hajde, noz. Hajde, hajde. Po mirë se ju gjeta. Po mirë se erdhe, qysh je? A je mirë? A më mirë dhe non? A je mirë? Pasha zotin kesh të kesh me qëtë qikën tame, e rejën teme. Ka shku i ka shtri tjeshat veç që ka qitë kështu. Tash në të mësuat, më se dhe vinë gratë e kojshive, po s'ka gajle se e reja është të mësuat të kra, po qysh je ti a, çka ki hallet? Mirë, valla veç dola mi u pa pak, shka i keni punët? Ja, mirë, boll, u knaqëm. E sa për tesha, tash është e jotja, mësue ti qysh dush. Po, moj... Sa di që thujnë, sa do me dit, dera huj ka tjera ta bjote. Ja, qashtu është dhe E qysh din ti mësue bane krejt për veti. Ma jo se... Se bash mu bo qefi kur ju posh, që ishi tu u knaq bashk. E ty të lumtë goja, qefi të bo gjithë, oj naz. O pasha zoti na knaqi. Kush e ka bo më i mend që na knaq kështu e afro nanë me ta. Nuk po muj me do pi qikave të mija, pasha zotin. Tash më kanë bo shumë. Qefin ma maru, qefin ma maru, po ju a jeni tonë po shnosh. Po mirë, mirë, shnosh. A, një brani, A, po hina pak mrena se vallahi Jo, vallahi, s'po vi, veç deshta te në oborr, me marrë vesh a jeni mirë. Qysh me te në oborr? Se edhe une nuk po kam kohë. Qysh me më orë të qika mos me hi mrena? Hec, hec, naj çaj, naj kafe. Se dal, dal prap, se jo, veç për qëta erdha, veç mi u po pak. E ti zoti Po shyqyr, posh mirë. Ja, mirë, mirë. Mos e ban marak për duhet me shku. A në dhe herë bafshë. Jo, jo, marak, jo, hon, s'kam pse mu bo marak. Ti zoti të rujt, ti e ke rritë, e ke eduku, po neve i shkon apo ka ju. Jena munu, ani, hon, ani, se une po heci. A të përcjelli ti që atje? Jo, hiq sa nevoja, veç vazhdojnë jo t'i ujën. Po, po. Haj, qika nonës, e kalofshi mirë, dilni i hon. Po, kismet, qysh nuk dolëm. Haj, se i kryna do punë tash ngatna, si në kojshi tash. Po, po, haj, kalofshi mirë. Haj, ditën e mirë. Pasha zotin u çudita pse s'hini mrena. S'e di, valla. Po hajtë që vjen apet. E po, a pilen që ata që aty dhe hina na mos mërdhimi bile. Hajde me nanën hina mrena. E lëmë bosha, kish pas në fak djali jem. For? Hajde, lëm, hajde. Çka tu bo, që tu kalu? Që, që të të nejtë. Si zoj, vallaj. Po. Ki kry nej punë, jo? Po veç aty do punë, i kom kry. Po. E mirë se në tranaj që e nëna jonë, vallaj. Hajde. Sens po ba nusje, sens po ba nusje. Hajde se zbutet edhe ajo më stanin. Vallaj me vakt, po. Po, nimoj ti, edhe mos ban fjalë se në fillimin e ka qështu. Po, bre, po. E fot, nimoj ti naj sen, që t'ja dore. Le të sheh që i të dashtë edhe ti ato. E nashta i zbutet zemra. Qëta jam tu u munu, o lum, por nuk ka ka hatë, nana. Hajde se me vakt, vallaj, krejt mirat vinë. Hipe, po, po e mirë. E di që jam e mirë. Të rrit menja tash ti, po. Babë, nonë, shqyr që ju gjetëm qëtu bashkë. Edhe e kena një lajm tepër të mirë për ju dyve. Ujde për herë ku, çfarë lajmi? Hajde, çka është? Fota është shtatzonë. Shtatzonë? Mora më njëtën mirë vesht. Po është zotin shtatzonë është nusja. Hej, zot shyqyr. He, more njeri, po bohmi gjyshe e babgjysh. Po, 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 po. Po, a ka ma mirë e ma mirë se. Po, fort më gëzut. Ma në fund ndodhi një e mirë, këtë shpi. E, ma në fund, mirë e tha, valla. Keni hjekë edhe ju boll. Ja, kem boll, veç ju kemi juve ku pa dë. Po tash le kit lajmin tjetër të gëzohesh ma birë, që na gëzove kogja si shumë. E Zoti ju gëzoftë juve çdo herë. Ishalla shkon qysh e ma mirë shtatzania e po m'doket pisha tu vlu këto presh mija ej more zot ken çka ken a çika a djema hiç s'ka gajle. Mara veç mu pa mirë tash ti gru unë e kam edhe një kërkesë pi teje. Hajde Iliko. Me m'i nejt nuses ma shumë gati. Mos me ma mundu nusen. A të kom thonë që ki vjerrin politikan. Din ti, ha, kush je ti? Edhe nona jem dikur të ka nejt gati, krejt p'i harron këto të mira. Ja, valla, ja, ja, s'i harroj, ato po të mira s'ban m'i harru. Duhet m'jau kthy, ja, tash, po. për ejen, po të thom. Po qysh jo, moj? Ti e din, ma tha mo, 100 herë, se... Mos e muno me punë të rona, nonë thash. Qe, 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 ka me ujt. Po çfarë punë të rona, mor veç në to është mirë, e zot shyqyr, i po me dhe ditë ma të mira dhe na. Po, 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 kemi prit edhe ma shumë të mira, ishalla dhe zoti. Ishalla. E rrisim nipa, mesa i bojmë, mi fejue, mi martue, tana të mirat, se mas mi prit. E mër njeri, a disa vujtje e dhimt kena past, po që, Kejt dhimt e mas mroni na erdh puna me dashni. Dashnia këtyne dyve, plus dhe një nipa një mes, ken çka ken, që që kjo është ma mira. Çka presim na ma mirë, veç mu knaqë ti po këta. E lum boftë nona për juve të dyve. E bre faqe, mu ke bo si qike jemja. E mëre babgjysh, mëre babgjysh. Po, unë babgjysh të gjyshe. Mirë, po plakëm po më duket, a? Ja, më ju, më tash... Jo, të ri, jo. Tash bëllëm po më duket vetja dhe ma i ri se. Që, që? S'po du mu plak, me për plot këtu, në këtë shpi mu më mush. Vallaj kanë thonë, që shikum një tjerë se vetë se di. Fmija, fmive po dushin ma shumë se tët. E ta shohëm na, si sytë e ballit kena mi këqyrë. Qysh jo? Qysh E ke djali e mos o ban marak se s'ta ranojnë nusën, gajle mos ki. Ja, o, a ne mos një leni me ba punë të rana, këshe, këshe çfarë bobe. Po mos me lodh tash. Ja marak mos o ban. Hajtë se edhe këtë qatë rend tonin, kur si je ti, këto a këqyri one, a për i gati, që hiq hiq, marës sa është edhe minimu nusës. Jo, vallahi, kur far marës, to. Shme në ufte ti. Ja, lije se lajm ma të mirë, mos të ku menu që muj me marrë. He, dynja, he, dynja e shkrejt. Kurrë s'e harroj, kur u pat smu qika një herë. E ti kërkun hiq. Nga inaza shkrejt, ku me shku? Te Efa Homes. Se burri kurrë kërkun te shpia. E kur u kthym në shpi, qika si sot më kujtohet. O bab, o bab, me dy durt erdhët për qafi. Edhe pse gjithmonë unë e kum bo me shpirt për ta, jam munu, Apet mër burrë, apet ty ma shumë të ka desht. E, moj gru, moj gru. Bo mend se kom që jesim qështu. Bile, bile, shpeshherë Mirë t'u kujtu edhe ty ai rasti po. Ih, sa rastat kemi. Më kujtohet një herë tu pi që aty. Shumë pata pi. Qysh më nisë edhe ti me pi qatë shumë. Hani një herë. Ku, qa, pa që atëherë mu një herë po më kujtohet aty, ai... U çudit. Sa e sa herë Edhe qikën e kum këput mër njeri. Po qysh një herë aja qikë nuk diti mu nervozu, a mu idhnu. Veç hajt bre non, hajt bre non se edhe baba e nal pijen. Hajt bre non se edhe baba, nashta ishalla don zoti e ja largon. Kurrë bre nuk o idhnu me ty. Veç, ajo ma ka nal, ta dish. Si e konë ti këtu? Oj bi, bre, oj bi, duar, tha, baba e lo, thash, jo, babs, jo, se më lo, thash, po, diçka e që t'jem. Pruj, thash, jo, oj bi, paruj, une, atë ujin tjetër ma bjerë. Tha, bab, me sodën. Eu, u nala u hunxha, mendo, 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 edhe për zotin, thash mirë e ka qika. Mos e kum shti n'gojë pi aty. Po, kanë ik ato vite mo, qa me bon, nuk kthehen, gruen, nuk kthehen ato. Na jemi qeta, sot e të mas çka të të bëjmë, qysh të t'ja bëjmë, dy pleq qetu, dy... Po. Me rëndësi është Çikën ta shohë po, një. Po, po. Shalla don Zoti ju shkon qysh është mas miri. Për neve na qysh ka thonë Zoti u boft për neve. Po, duhet me ma falë mu ti edhe çika, se kajherë e kum tepruar normalisht, po. Pes, po, ne ditë që ki tepruar njeri, po. po për me ta falë aty, hallall të kofshin krejt. Faleminderit shumë. Se, se çika për herë më ka thonë, po. Si për mirë e si për keq. Qysh kanë thonë edhe hise më kero. E, po që tash edhe ti mu më kera hise. Edhe ti mu. Me pas e, sa herë më kështi. Ty be të kish marrë ta bo, me ta bo gjellën në këshom që që vje po më dhem kryt jo kështu. Pa po tash na më punën jo një që ty ka e kemi krye. Për që ato më burrë gru njeri. Po, po, jo, ne mushuja, tjetri çan dru, a tjetri merr dru, a tjetri e ka. Na dy vetë jemi konë. Po. Si e nalë ti. Po si e nalë pra, ta merr mendja, po. Si e nalë pra. Dhe me këto dalë për jashtë, më të shëtit, e kje fjalën. Se për në shpi, të të pas ti. Kam të djalit tem. Në të që nusën. Ç'ki tu bo më këtu jashtë? Vëlloj, kesh tu folë vetë me veti. E, më më nësi që faftosti. Hajtë se s'ko gojle në nësë nërë, po, a di shka? Hmm. Kesh tu menu me rëqo nusën të të vetë. Se gëzohet naza, edhe mas janë qysh është, në gëzohet edhe t'i kallëzën që qysh e ka punën. I bre në shka më gëzohe. Për që të vinë, Pi menës tonë qëto fjalë me dalë kurrë hiq. Sa kujtove e jekër jam una? A, vallaj, qështu ne, ne ketë ke menu, po atë at thojsha që ketë mirë ko me bo, a ki me dash. Ja, po, vallahi, zemra për ma den që tash zoti s'rahet. Amo veç, do me pranu. Ma heret, fort e ki teprua. Edhe kurrë asnjë fjalë s'e ka qitë prej goje. Po, bre, bjere di, vallahi, e di. Po tash pe marr e ishalla s'kriz naj kiamet. Hen mëra thirrë nusën edhe qatë të vetë, po kiamet kish më bo djali. Bore kuqe thënë kamera, he s'ka për nusën qatë të vetë. Fot? Falë, Lum. Hajde të çoj pak te tut. Te nëna jote se s'ki po moti. Edhe nëna tha me çu. Nëna? A më veç bëra gati? Hec vërse mirë, hec. Veç ma veç të nejsen. Hajde që shi rrika gati, nusës të vetë. Hajt, hajt, bi qushko. Hajt, edhe selam tani nozës. U kry. Hajt. Ditën e mirë, hec, djali, hec. Se gëzohet edhe nona jote ka qef me të pa. E, mashallah ju kurt, ha. Ku do zotë me në një në këtë shpi. Këto marrin vesh fajtojnë. Shihe, shihe, djali bacë e qika më sabaz. E Kadri, çka pe jop sytë kështu? E ka çuditeshe? Vallaj, jo bre, mu çuditi jo, po diqysh, keni hek kogja shumë, e ju pofsha gjithë bashkë, isholla, zoti ju trashigon dyve. Ishalla i ki këto fjalë prej zemrës, se ti s'i ki fjalë bash. Vallaj, për lumë, qëto fjalë, pi zemrës i kam që besa. E shka ma nin zemra, mu ma thot goja. Jo s'e di vëlla shka thot zemra. Po goja po. E kalofsh mirë ti. Se na po hecëm. Edhe që të dy u banën bashkë. U burr. Eu, Kadri, eu. Boll telashe i ki bo, po apet s'un i dajte. E tash e ke rasin me bo diçka në shpi të bacit Hamzë. Këtynve jo, po atynve lamë shka m'ju bo, e. Nisja Kadri se tash e ki rrugën qelë.